Muzik, qa e ka fsheh aty? Sen more? Muzik, qa e ka fsheh aty? Pas një sen more? Muzik. E, okej, okej, okej. E kom një spliff, po du me bo tym, a ki shkrips, t'lutem, please danke schön. Le, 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 edhe pak Ose preke, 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 preke edhe pak Ose ngre, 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 ngre edhe pak Ziki, merre një Snickers se kur je i uritur s'je vetvetja. Ma mirë man? Ma mirë. Qa jeti, shumë ke po për veti Qa jeti Google, o budo. Ej man, ka thirr një në telefon prom pik të natës, a? E ti që i the? Una? Kush në telefon, allo kush po më shqetëson Edhe kush dur që ishte? Dhipi zi, Rihanna në dhomë, ram pam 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 Qiki qaj të bo? Qaj ma për shkruj me një femër. Uuu, ani sa po thot? Jo po ma pon, koke shumë manjak Ona so ja kthej koke whip për marak A, një, a, po, a bon me këqyr? Po, more. Ej, Hej njere, se po ma qyrë femrën Ej, duhet mi la dhom pak ma shpesh. E pse? Vjen era weed aty në burek Teknikisht vidit e Ramuti vjen po. Përshëndetje teleshikues të nderuar, jemi këtu në një intervistë me vëllaun e muzikët Getinjo, e- i cili do na flas më shumë për projektin e tyre më të ri Tony Montana. Përshëndetje Getinjo. Përshëndetje. Uh, që do na thoni diçka më të re për projektin tuaj më të ri me vëllaun tënd? Tony Montana, po? Ka një porosi shumë të mirë. Porosia është Mënë mënë në mënë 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 në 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 mënë mënë Okej, faleminderit. Faleminderit juve. Mënë mënë në mënë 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 Zikja gjithmonë me qëtë mot rëngoja. Babës unë jetoj me një thonje teme. Cilën thonja? Kur je në club, motherfucker, dhe spliff, spliff Po si jena në club na? Ha? Atë Kur je në car, motherfucker, dhe spliff, spliff Po asë në kërë si janë edhe? Kur je në rrugë, motherfucker, dhe spliff, spliff Trotuari, a quhet? Edhe një spliff, spliff, edhe një spliff, spliff Okej. Po ku je man që një javë po t'lypi? Po pse s'm ke thirr man? Telin s'po ma qel, numin s'po ma nje Një qënë thirje, nisja nje Jom të thirë pej gje Qele, qele, ha, qele, moj qele Po si të më thirr mu man, po thirr tjetër kan, o hajvan. O, shumë foto e mirë man, çoma Facebook. Ku je man? S'po t'gjej. Nërdi, nërdi ma ke bo blok Nërdi ma ke bo blok Nërdi ma ke bo blok Nërdi, nërdi ma ke bo blok Nërdi ma ke bo blok Nërdi ma ke bo blok Se ftyrën e ki t'bërë si ko, si ko, si kokaina Se ftyrën e ki t'bërë si ko, si ko, si kokaina.